Të nduar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Këtë edicion të lajmeve e nisim me zhvillimet e fundit në kuvendin e Kosovës, ku raportohet se ka ndodhur një përplasje verbale mes shefit të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës Arben Gashi dhe shefit të kabinetit të kryeparlamentarit Glauk Konjufta, Ilir Kërçeli. Ne sigurisht gjatë këtij edicioni të lajmeve do të lidhemi drejt për drejt me gazetaren Valmira Saraçi Saqiu, sepse ajo aktualisht është në kuvendin e Kosovës dhe do të mund të lidhemi me të dhe të kuptojmë gjithë këtë ngjarje dhe se si realisht ka ndodhur kjo. Sa po të kemi të gatshme, do të mund të kuptojmë më shumë rreth këtij incidenti që ka ndodhur sot në kuvendin e Kosovës. Sigurisht do ta vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione të tjera të ditës. Bordi i ZRE-s ka mbajtur seancën e tretë, ku është vendosur që në mbledhjen e ardhshme të diskutohen edhe aprovohen tarifat për energjinë elektrike. Në këtë takim u shqyrtuan propozimet për të hyrat e lejuara maksimale për vitin relevant tarifor të 2022 për KOST dhe KESKO. Ndërsa sa u përket tarifave të reja të energjisë, për to pritet të vendoset në takimin e radhës të kryesuesi i bordit të këtij institucioni, Ymer Fejzullahu. Megjithatë, ai konfirmoi se tarifat e reja do të kenë ndikim minimal te konsumatorët. Në mbledhjen e ardhshme do të diskutohen edhe realisht do të aprovohen edhe tarifat për edhe për furnizuesin edhe për OSSH-n edhe për OSSH-t. Prandaj ndoshta më mirë konsideroj që kjo temë do të ishte ta diskutojmë në takimin e radhës ose në mbledhjen e radhës të Bordit të Rrejës, e pas mbledhjes nëse jeni ju prezente të diskutojmë edhe këtë temë. Mirë po, sot me qenë se realisht e përmendëm, kemi pas rritje të hyrave në për disa të licencuën, po në total sistemi ka mbeti njëjtë. Prafërsisht do të kemi një ndikim minimal në shërtimin të tarifor, për cilat në raport me raportin konsultativ fillestar që kemi bënë në janar. Derisa Kosova nuk ka mbetur po prekur nga kriza energjetike e cila ka përfshirë botën, qeveria ka nisur hartimin e strategjisë për energji. Njës të kësaj fushë konsiderojnë se është koha që Kosova t'i shfrytëzoj kapacitetet e veta të linjitit. Duke marë për bazë krizën energjetike, nevojën e madhe për rritjen e kapacitetive prodhuese, qeveria Kosovës tash është në udhëkryq rreth modelit se si të veprohet. Strategjia energjetike cila është në hartim, do të rregoj edhe orientimin tonë si shtet rreth prodhimit të energjisë elektrike. Hamdi Malushaj, njohës si çështjeve energjetike, thot se edhe pse termocentralet në përbot janë ide e së kaluarës, Kosova duhet të negocioj dhe të shohë mundësin e revitalizimit të termocentralit A. Po Kosova s'ka shumë zidhje, ka vetëm zidhje. Njohës i politikeve publike, Dardan Velia, thot se Kosova ka sasin më të lartë të linjitit, prandaj duhet të shfrytëzohet në aspektin ekonomik. Ne kemi mas shumë të lignit, që është forma me ndotur e thëngjilit, ma ndotëse, kemi sasi enorme, kemi sasin matë madhe në botë për kilometër katrore dhe kemi ndër bazenet matë mëdhaja botërore, që nga perspektiva ekonomike do të ishte budalalëk mos të shfrytëzojmë, që ose e marim vetëm nga perspektiva ekonomike. Si pas ti, qeveria duhet të krijoj modalitetit të investimit nga vetë qytetarët. Kove të fundit të gjithë bota për përbalet me rritjet e çmimeve të energjisë elektrike. Sigurimi prodhimit vendor do të zvogloj edhe efektin e rritjes e çmimeve, që po prek vendet e botës duke importuar energji elektrike. Të nduar shikues, tani do të lidhemi me kolegen ton Valmira Saraçi Saqiu, e cila është para kuvendit të Kosovës dhe do të na informoj më shumë rreth ngjarjes në mes të një përplasje verbale, ashtu siç e thamë, mes shefit të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës Arben Gashi dhe shefit të kabinetit qeverisë të Glauk Konjufcës, kryeparlamentarit Glauk Konjufca, Kërçeli. Valmira, nëse më dëgjon, lutem na thuaj për më shumë detaje rreth këtij incidenti të ditës së sotme. Po pra, para rreth një ore, pati një përplasje verbale në salën e mbledhjeve të kryesisë. Në fakt, mbledhja e paraqartë nis në ora 11, zgjati diku jo më shumë se 3 minuta, dhe nga jashtë, ku ne ishim gazetarët, dëgjoheshin zhurma dhe përplasje brenda, derisa shumë shpejt doli nga aty edhe kryeparlamentari Glauk Konjufca, i cili tregoi se mbledhja nuk do të vazhdoj për shkak të një përplasje që kishte
shefi grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi me këshilltarin e tij Ilir Kërçeli. Si që tha, Konjufca ka tentuar pra shefi i grupit parlamentar të LDK-s ta sulmoj dhe fizikisht dhe ka shar me fjallë të ndyta që si që tha krye parlamentarin nuk mund t'i përmend para gazetarve, por këtë shumë shpejt e ka muhuar shefi i deputetve të LDK-s Arben Gashi, i cili tha se nuk është vërtet sepse ka pasur një distancë të largët mes ti dhe Ilir Kërçeli si këshilltar i Konjufcës, derisa tha keqa ka kërkuar është që ai të lironte sallën e mbledhjeve për shkak të një statusi që ka shkruar sot gjatë orëve të paraditës që ka kritikuar. Në fakt ka thënë, siç ka thënë Kërçeli, është mirë që të zhvillohet debati mbi këto mëditje, këto shpenzime të deputetëve, por se është dashur të shikohen qysh nga viti 2011 kur vazhdimisht qysh kur është marrë vendimi, deputetët kanë shfrytzuar të drejtën e këtyre mjeteve që janë në dispozicion nga kuvendi për deputetët, sidomos ata që janë larg kryeqytetit. Derisa deputeti i vetëvendosjes Adnan Rustemi ka thënë se pikrisht në mbledhje të kryesisë ka dashur të propozoj të ketë një propozim pra nga vetëvendosje që përveç që të ndryshoj vendimi sa i përket shpenzimeve për rrugën, për derivate, të ketë ndryshime edhe sa i përket mënditjeve të tjera, me që e dim se deputetet paguhen edhe për pjesëmarrje në seanca dhe për mbledhje të komisioneve parlamentare. Gjithsesi, kronikën më të zgjeruar dhe me deklarata do të ndjekim në edicionet e radhës lajmeve të RTK-s. Valmira, ne të falenderojmë për gjitha këto informacione, e ne me njerë do të lidhemi drejt për drejt me një konferencë nga Prokuroria Themelore e PES, ku do t'jepen detaje rreth rastit vitit kaluar të helmimit të 1500 qytetarëve në komunën e Deçanit. E një si norovirus e shkaktuar nga mungesa e klorit rezidual dhe testimeve shumë të pakta dhe as pak të rregullta, ashtu siç përcaktohet muzimet administrative të po kësaj kompanije pra hidrodrimit në Bejt. E sa i përket pyetjes së radhës cila ishte? Ta dy personat që është kanë pyetur, është vitur ata akuzë vajtore. Po, duke dashë të respektojmë në tërsi prezumimin e pafajsis, për këtë fazë ne mund të japim vetëm informata sa i përket pozicionëve të tyre. Për më vajtoni në kënë Kosova, a dhjetë qysh harë dhe litë kjo dhe të a janë dyshimet që kanë qenë ato pusit e hapura, apo nuk është të kryjnë e kontrol me ku, apo si ka ardhe? Që qëni, rëziku i përgjithëm është faqë qoftë me mos sigurimin e pusetave, ku ka mund gjithë kush të ketë qasje, dhe të ndërmerë qëfar do qovë veprimi, pa pas në një pëngjes, por edhe nga mungesa e klorit reziduar, që në rrasi konkret fletë qartë se testimet nuk kanë qenë të regullë. Sepse po të kishin kryer testimet të rregullta, edhe organi kompetent në këtë rast hidrodrimi do të ishte mazhur dhe do të ishte në kohë me gjendjen e ujit të pishëm sa është uji sipas standardeve apo jo. Në këtë mos, fakti se edhe fluorizimi i ujit në kohë të gjatë deri pas shpërthimit është bërë në mënyrë manuale dhe jo sipas klorimetrit automatik me injektim, i cili e bën klorizimin e ujit 24 orë pa ndërprerje, dhe vetëm ai uji mund të kontrollohet se uji i pishëm pasi pas ndërtimit, gjë që është vendos vetëm pas shpërthimit të hetimit. Kemi dëshmitar dhe dëshmi. Mësarët e të cilave dhe kemi vit ata fusë. Tjetër? Përshëndetje, po lidhër me dy personat e nacionalitetit serbë që i keni identifikuar drejt ku kanë shkuar hetimet dhe apo na i përfundojmë një dërmërkat? Në kohën kur janë identifikuar dy personat e nacionalitetit serbë, kemi ndërmarë gjitha veprimet dhe kemi punuar me një kujdes të shtuar dhe një profesionalizëm të lartë, ku kemi bashkëpunuar në ngushtë me organet e sigurisë, mirë po në fund ka rezultuar se të njëjtit nuk janë të involuar në rastin e tij. Dikush tjetër? Atëherë mendoj se kjo konferencë përfundoi. Ju dëshiroj punë të mbarë.
Ish deputeti kuvendit të Kosovës, njëherë është antari Ligës Qytetare Shqiptaro-Amerikane Fatën Bislimi, përmes një letre u është drejtuar 16 kongresistëve të grupit serb në kongres, duke hedhur në pas si që ka shkruar të vërtetën e zymt për Serbin. Kjo letre Bislimit vjen si reagim da një letre të dërguar nga kongresistët e grupit serb të prezidentit Biden, e ku si pas si Bislimit fshiet e vërteta. Letra sikur haron të theksoj diçka që përmendet në secilin takim apo shkëmbim letrash nga zyrtarët amerikan me Serbin. Vrasjen brutale të tre qytetarëve amerikan me priardhje shqiptare, vëllezërve Bytyçi. Ata u vranë në fund të luftës në Kosovë në vitin 1999. Serbia ende nuk i ka sjell para drejtësis kryerësit të këtij krimi. Të lihet anash ky fakt është thuajse përpjekje për të fshirur një krim serb ndaj qytetarëve të SBA-s. As një antar i Kongresit nuk duhet të lërë anash një krim të tillë ndaj shtetasve amerikan, shkruan mes të tjerash Bislimi. Pjesëtarët e regjimentit të 3 të forcave toksore të FSK-s, së bashku me trupat amerikane nga garda kombëtare e Vermontit dhe Colorados, për një javë kanë realizuar një trajnim të përbashkët me tema të rëndësishme si teknikat e patrullimit, thirrja për zjarr, armët dhe pajisjet e rikondicionit. Qëllimi i trajnimit ishte ngritja kapaciteteve njerëzore dhe njohja më mirë të dy njësive të rikondicionit nga të dyja vendet me qëllim të shkëmbimit të përvojave më të avancuara, bazuar në standardet më të larta të ushtrive profesionale. Pashtu e medicionin e lajmeve, me informacione nga fusha e shëndetësisë, 6 persona kanë vdekur në 24 orë të fundit në Kosovë si pasojë COVID-19. Si pas Ministrisë së Shëndetësisë, janë regjistruar edhe 1283 raste të reja nga testimi i 6696 të dyshuarve për virusin SARS-CoV-2. Ndërkohë numri i rasteve aktive ka arritur në 96977. Sa i përket vaksinimit, në 24 orë të fundit janë vaksinuar 1239 persona. Ministria e Shëndetësisë ka aprovuar vaksinimin e fëmijëve 5 deri në 11 vjeç kundër COVID-19. Këtë e ka konfirmuar për emisionin aktual të RTK Zëvendës Ministria e Shëndetësisë Dafina Gexha Bunjaku. Megjithatë, ajo ka sqaruar se janë në negociata për sigurimin e vaksinës, pasi për këtë grup moshë ndryshojnë dozat e vaksinës. O tregu, do më thone, pam edhe në bas numrit rasteve, ku gjithdo dit ishin bi 30% e grup moshës, e cila është pa vaksinushme ose jo mjaftushme vaksinuar. Ne e kemi miratuar vaksinimin për moshës 5-19 vjeçare, mirë po sigurimi, vaksinat për këtë moshë nuk janë të njëjta, doza nuk është të njëjtë, si kurse kjo për moshë 12 të sipër. Jemi aktualisht në negociata për sigurimin e këtyre vaksinave dhe posa të sigurojmë këto vaksina, më njëherë do të filloj vaksinimi grup moshës prej 5-19 vjeç. Udhërrëfyesi si klinik për COVID është i hartuar nga ekspertët shëndetësorë dhe ai përditësohet. Për herë të parë kemi një udhërrëfyes klinik i cili është i kostuar, i buxhetuar dhe janë të siguruara të gjitha barnat, por do të përditësohet varësisht nga terapitë e reja të cilat janë të dëshmuara shkencërisht që mund të përdoren në terapi kundër COVID. Të nderuar shikues, ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës ju njohim në edicionin e zgjeruar të orës 13. Mirupafshim.